Trei infermieri de shërbimit të neurokirurgjisë në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë janë pezulluar nga detyra për shkak se janë kapur duke konsumuar ushqim gjatë orarit të punës. Ngjarjen e tregoi në ABC-ja e mëngjesit drejtuesi i shoqatës së infermierëve Elson Jaçaj. Ka qenë një grup kontrolli i cili ka vajtur në një nga pavionet e QSUT-s dhe në momentin që kanë vajtur në pavion kanë gjetur infermierët të cilët po konsumojnë alkool. Në QSUT infermierët punojnë pa protokoll. Dhe nëse ato kanë qenë atë kohë duke konsumuar diçka, kodin e punës është e lejushme që një infermier i vetëm ju shërbën mbi 20 pacientëve. A nuk do ketë nevojë për 5 minuta pushim? Nëse, sot do ketë një reagim të autoriteteve dhe do më na japin një tjetër variant. Pra, me gjithmonë i kemi zënë duke ngrënë, por ata ishin duke bërë x. A ka gjasa që ky alarm që ju ngrini pastaj të përgënjeshtrohet dhe të na nxjerrë këta tre infermierë në një pozicion më të vështirë se sa i keni paraqitur ju? Problemi është që po ushtrohet një presion shumë i madh ndaj infermierëve, ajsa dhe vetë infermierët që janë penalizuar kërkuan që të mos identifikohen sepse kishin frikë në që nesër pas nesër mund të përjashtohen fare nga puna. ABC News pyeti për ngjarjen në drejtorinë e qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë, por nuk mori një përgjigje zyrtare.